Ajo është një artiste, madje artiste e merituar dhe mjeshtre e madhe, me një karrierë shumë të gjatë në jetën artistike të vendit ton dhe me shumë kontribute në disa aspekte. Por do të flasim që për jetën e saj që nga fëmijëria dhe shumë aspekte të tjera për cilat pak herë mund këtë folur e ndoshta publikisht jo kaj sa do tjetë sot. Ja për kërë bëjt fjallë, ndjekim në këtë prezentim. Vajza e vogël që shihni në foto është Suzana Turku, artistja, dirigentja dhe mjeshtria e madhe. Një tironse nga ato të vërtetat, Zana, si që njohin të gjithë, është pa dyshim modeli për kushtimit. Kush e nje, student, të afërm, miqe mikesha, nuk u ka shpëtuar qetësia me të cilën ajo fletë. Buzëqeshjen që e ka të sajën në çdo takim dhe bisedë, e pa dyshim stilin karakteristik të veshurit e një pëlqim në dukje për elegancën që të dhuron ngjyra e zezë. Zana e nisi ëndrrën në Pallatin e Pionerëve në vitin 1960, duke marrë pjesë si soliste në grupet vokale. Sukseset dhe përvojat që fitoi aty i mundësuan pranimin si nxënëse në Liceun Artistik Jordan Misja, ku ajo studioi gjatë viteve 1968-1972 për teori muzike dhe kanto. Do të niste punën pas studimeve në vitin 1976 pranë këtij liceu, deri në vitin 1983, ku më pas do të kalonte në opera. Shumë pak e dinë që Zanës i ka pëlqyer edhe të këndoj, por nuk e dim nëse ende vazhdon këtë dëshirë, qoftë edhe në gëzimet familjare. Por jeta e një artiste e si Zana ka pasur edhe ulje ngritjet e saj, të cilat ajo i kujton edhe si momente të vështira profesionale, shoqëruar edhe me humbjen e njerëzve të dashur më vonë. Sot, Zana Turku është edhe gjyshe, por ende vazhdon me pasionin e madh punën. Nuk ka ardhur akoma koha për të pushuar. Një nga njerëzit më aktiv që njoh, sa i takon edhe jetës së përditshme, por pa diskutim edhe asaj profesionale. Flasim tani me Suzana Turkun. Mirë se vjen. Se gjeta vjet. Konësi që jemi së bashku në studio kësaj herë kështu. Kok më kok, për të folur balë për balë njëra tjetërës, ndryshën nga herët e tjera që kemi qenë në panele. Një përshkrim i shkurtër i një jetë shumë të pasur, edhe profesionale, përveç gjithë të tjerave. Po, që e vogël ke dashur të bëhesh, të drejtosh, të komandosh, të dirigjosh? Jo, të komandoj, jo, por të drejtoj, po. Fillimet e mia, se dëgjova pak, janë që në moshën 6-vjeçare në Pallatin e Pionerëve, ja ku jam aty, janë ato fotografit e atëhershme, flasim për vitin, këtu ju duhet jemë ke 1963, 1962, 1963. Aty kam filluar që të këndoj, dhe si që ka qenë dikur Tirana, shkonim shumë me lagje, pa fillu shkollën akoma, kam qenë ke Alidemi. Sa të pysja në cilën lagje të Tiranës? Jam Alidemse. Alidemse. Alidemse dhe i përshëndes gjithë Alidemsat ku janë. Cila është karakteristika, kryem një aneks në të intervjis, karakteristika për gocat qunat e Alidemit? Alidemit. Kemi qenë të gjithë shok. Dhe më thoni ishim, që ke ure e tabakve, ura me gura, edhe deri të këshkolla, ke kushtrimi liris, ke dedejt, ishim gjithë kalamajt njifeshim. Edhe shkonim gjithë me njëri tjetërin. Dijesh përshem, unë kjo është Zana, kjo është motra Zanës, e tjerë, me ratë, njifeshim të gjithë. Luanim me fjalë të këfusha zez, ka qenë dhe fusha e sportit, aqë më tepër unë kam pasur, unë, ne kemi qenë gjithë me qera, kuptohet atyre. Po, në atë ko. Dhe kishim një shtëpime, një obor të madhe, dhe ishim një 6 familje brënda. Nuk ishim nevoj dhe të shkonim ande me lujse, ishim gjitha kalamaj aty. Bëj garumbulli. Ishim bashkë. Garumbulli. Këshu ka njësu dhe Pallati i Pionerëve, kemi shtu shkonit me lagje, ishi dhe aty. Me lagje, shkom gjithë kalamaj, se se arroj, kam pas një motër, e kam motër më të madhe Verën,
edhe me shoqjet e asaj, me morën dhe mua në vogël fare, e kemi vajt në pallatin e pionjerëve, më provoj zyshpetrina aty dhe më pranoj gjithishm, në korë ishim të gjithë, gjithë lagja. Më te i liceu? Fillova liceun, kam filluar për kanto, për mësuse muzike, ndërsa në konservatorë pasaj, në institutin e lartë arteve, në atë kohë, jam futu për kritikë muzike dhe në vitin e tretë pasaj jam kësuer për dirigjim dhe kam bërë, pas kam bërë gjën më të mirë. Kështu thua sot, pas kam bërë gjën më të mirë. Po pse ndodhi ky kalim nga të kënduarit në dirigjim? Atyre kanë qënë shkolla ndryshe sistemi, ne kemi pasur 4 plus 1, i bëshim një vistaj edhe pasaj fillonim punën. Në vitin e tretë, ndaheshin lëndët, lëndë sekundare, zgjidhje ose kompozicion ose dirigjim. Unë zgjodha dirigjim, më pëlqente dirigjimi, që e vogël kam drejtuar korin e pallatit e kështu. Kisha shumë që... Pra kishte filluar të spikaste ky aspekt të drejtuar. Edhe në vitin e parë që kam bërë me Trakon, Kostandin Trakon, kam bërë klasë korale që e kishim të detyruar, a i kishe shumë dëshirë të kthesh, apo ishin atëre ligjet gjërat nuk u bë, por në vitin e tretë, duke bërë mësim me profesorin tim, Kristofor Gjëkaxhion, a i më thotë, dyher mësim, thotë mua, a këtë dëshirë të kthesh për dirigjim, sepse janë disa të dhëna, cilat duhet të ketë, po duhet ndjeshmëria e krave, ndjeshmëria janë disa cilësi të dirigentit, e më thot do një po e imja edhe shqyqyr zotit u bë gjithë shka edhe ndroj dega. Ishin të ralla gratë që zhjidhni të deg? Në atë ko po, ishin të ralla, të ashtë jo, po në atë ko, jo betëm në Shqipëri, po. Kudo? Le që ku mërshin veshën e që kishte bota në atë ko, po. Them që edhe në atë ko, nuk ka pasur se shikoj më vonë, pasaj kuru hapëm, nuk para shikonim dirigente, shumë pak. Po nuk është se e patë problem, pra që faktë që do t'ishe... Unë jam rritur në një familje të Tiranësish, prindit e mi nuk është se kanë qenë me universitet, po kanë qenë me një shkollë normal, si që kanë bërë të gjithë atëhere, por ishin shumë mëndjapur. Edhe neve, ne kemi qenë, jemi 4 vajza, 4 motra, dhe nuk kemi pasur asë një herë penges nga prindrit, për dëshirat që kemi pasë, ato që mund të ishin në atë kohë, kuptohet. Shu që unë s'pata absolutisht asgjë. E di, bjeta, se më pysin në njerë, po mi, po me këke pasur këshu që të bësh, ti figura e filanes do bësh si kjo, ose si ajo, ose jo. Gjithmonë dhe parimi im, edhe e kam akoma, unë është të japë ato që kam më të mirën, të bëj ato që kam mundësi të bëj shumë mirë, mundohem, studioj, punoj, nuk bëhet asgjë duke ndejtur, dhe kjo të bën pasaj që ti t'jesh zana, ti t'jesh bjeta, tjetëri, tjetëri, me radhë. Gjithse cili, në basë arritjeve të veta. Por që në lice, më falë, por që në lice, nuk kam për të haruar kur, korin e liceut, vajzat e liceut, ishin 80 vajza. 80 vajza. Ato t'i thrisi dhe në 12 natës vinin. Bënim prova 7 mëgjesit, kur ishin dekadat, koncertet e dekadat, duhet t'i mbajnë mëndë këto muzikantët, ose gjithë brezim atëre, për jetën kulturore, i jepni një zhvillim shumë madhë Tiranës në atë kohë, sepse kompozitorët shkruanin vepra të reja, sepse duhet ishin vetëm vepra të reja në dekadë, dhe ishin interpretime të gjitha për herë të parë. Dhe merrnin çmime edhe veprat, edhe interpretusit. Kjo ishte një shtytje për të punuar sa më shumë, edhe kishte goxha krimtari në atë kohë. Dhe unë i kam marrë, të gjitha këto i kam marrë me korin e liceut artistik. Edhe aji u bë shkak pasaj, liceu artistik u bë shkas që unë të kaloj pasaj në teatrin e opera, se nuk ishe kolaj në atë kohë të zi e këshu vënde pune. Le që nuk i mendoje njëherë vetë, unë për vete se kësha menduar në njëherë që do të arrija në teatrin e operas. Pra nuk është se mund të aspiroje, të konkuroje për pra të vënd pune. Vinte... Nuk është puna konkurimi aty, se tashi mund të bërë shumë konkurse dhe hynë një që
se zua të flas, se nuk e di, ndofta me të vërtet hyn ai që meriton. Mm-hmm. Nuk flas për dirigentin, në flas në përgjithësi. Tani jo shifen dosje, jo ku di un. Atëre ai të masë me nivelin e punës. Si ke ecur? Qartë. Performanca. Performanca. Ndofta nuk e plotsoja në disa gjëra të tjera, por e plotsoja nga ana profesionale. Korrekte, me të gjitha. Edhe mu afrua vëndi i mjeshtres korit atere, dirigjente korit në teatrin e operas baletit, që për para meje, për shumë vite, kishtë mbajtur mjeshtre Rozmair Jorganxhi, dhe ishte goxha vështirë, shkoje mbas Rozës aty. Roza studiuar jashtë, këngëtare, mezzo soprano, në opera e njohur, dirigjente shumë e mirë. Unë isha me shkollë, dirigjente e parë shqiptare. Kështu që edhe mi po me pasaj me korin e operas është aty pasaj fillon tamam karriera artistike e imja. Jemi pak a shumë në këto vite që po flasim të kësaj fotografie që kemi përballë. Kjo fotografia me trëndafil. Mm-hmm. Po. Tu jemi. Tu jam në opera, në vitet e para të operas. Shumë e bukur, Zana. Dhe ai fustani, mm-hmm. ai është një fustani gjatë dhe ishte një koncert dekade, nuk kam për ta harruar. Edhe isha poprisja që të hape shperdja që të hyja dhe më thot inspektori i skenës nuk do dalësh, më thot mua. Pse? Mm. Edhe aty, se gjithë shka në atë kohë ta qepnin në opera, ne mm-hmm. s'kishim ku, ne s'kishim as sopa, as roba qeps për biles më ka bërë e famshmja shpresa Zeralio. Të fustan. Këta fustan. Po, më ka bërë disa fustane, mm-hmm. po një nga i pari është ky. Ky është i pari. Po, po edhe më ka bërë modelin Hysen Devolli, që ishte atëre tek punonte në opera. Kam punuar me njerëz mrekullueshëm. Po pse nuk do të dilen? Nuk më lanë sepse ishte i gjatë. Dhe na para 90-s nuk të lejonin për shumë gjëra. Unë tani si, unë do dilja në skenë dhe nuk kam për të harruar. Më sot e mirë krantja, kur thot, kur ke koncerte, duhet të vish i veshur mirë, se zdihet se që ndodhë. Edhe më shbërë që atëhere, gjithmonë, kur kam koncerte, shkoj me dy gjëra. Po, po, shkoj me dy gjëra, sepse them, se më ka ndodhë dhe njëherë tjetër, njëherë së më mbërthesh zingjiri, për shemë. Mm-hmm. Mi po, është një tension. Po, dhe të jep shikletë të shkakton. Ti ndërkohë do drejtosh gjithë koncertin, i ketë gjithë njerëzit ti aty në dorë, është të mershme. Edhe më thotë, mu s'ke për të dalë atë. Oa, si, ta bëjmë? Dhe sa roj, ka qenë Irini Micko, gjithë pas të shkreta, korista aty, e kishe shpin ma afrë nga të gjithë, ka vajtu, ka marrë një fusan, që ishte deri këtu poshtë gjurit, e kam veshur dhe kam dalë në koncert. Pra nuk bëj kompromis, që ti me gjishe jo, veshur e jo, të... Jo, jo, edhe ma këshin bërë vetë. Së këto? Ma këshin qej bërë vetë opera. Nuk ishte konfirmuar skica jo, fillimisht? Po të shim gjitha me... Po, janë ca gjëra. Ja, se mirë, po fotografia ka mbetur ama me këto fustan. Fotografia ma ka bërë këtë fotografi, ma ka bërë Nuri Çumani. Nuri Çumani duhet të ketë shumë foto, duhet të jetë arkiv i teatrit operas. Se Zanat, ka qenë para në cili ishte, besoj ta bonin shpesh të komplimentin që je shumë e bukur. Shiko, kur je në profesionin që kam unë, gjëja kryesore dhe më e rëndësishme është të jesh aftë. Mirë, është të jesh shumë aftë nga ana profesionale, të dish të imponohesh tjetrit, të krijosh një marrëdhënie me personat që ti drejton, që ata të shohin me admirim, të vlerësojnë për atë që po kërkon ti dhe ta bëjnë me dashuri artin tënde, atë që kërkon ti, se ti je në duart e të tjerëve. Aty, edhe është çelësi i suksesit, themu. Pa tjetër, gjithë, po themi, arritjet dhe vlerat profesionale janë të rëndësishme, por avantazhesh edhe kur ke edhe... Që je bukur. Kur ke edhe pare qitja. Shiko, kur je e re, të gjithë të rinjt janë bukur. Mirë, dakord, e pranojmë dhe këtë, po... Kujtion, besoj që binte në sy, vlerësoj, ta thoshin shoqet, në një kompliment. Kam qenë një natyrë... Çfarë? Shumë... Strikta? Mbajsha shumë distancë. Ta thoshin do të shumë? Me...
Shiko, ka qenë ndryshe, komplet, koha. E mi, po tani gjirën e bonim t'juve. Gjirën në bulevardin, na pëlqente, na pëlqente, bonim tani si gjithë. Po vështrime t'indje, besoj, po pa tjetër bra. Por, sa herë bëja i bulevardin në këmë? Mos e pyt. Vajtje, ardje. Mos e pyt. Dhe me gjitha të, pra puna ishtë ajo që të mbanë të mbërthyër. Duke si kur nuk e kishe mëndjen, apo s'kishe koha, apo nuk e dip, më dhëmë për në impëlqim, për lidhje, për të... O, bjeta! Urdro! Ta shi, thash pra, të gjithë të reja kemi qenë, por... Por, është një diçka. Personat publik duhet jenë shumë të kujdesshëm. Për çfarë? Për gjithçka. Për gjithçka, sepse ti jenë në epiqendër. Ty të shikojmë për gjithçka. Në qofë se një njëri i zakonë që mund të bëjt diçka që e bënë, edhe ti ati nuk ja venë re, kurse ty po. Unë kam qenë shumë e kujdeshme një jetën time. Private, për gjithçka. Kam qenë natyre mbyllur, nuk kam folu shumë për gjërat e mija, kuptohet. Si që kanë qenë familjet në atë kohë, familjet Tiranëse, ne kemi qenë shumë të lidhur, edhe jemi akoma shumë të lidhëm me njëri tjetin, jo vetëm familja, motrat, prindrit, por dajat, tezet, halat, gjithë kemi qenë, e s'kishim nevojnë të dinim me folë me komshite, me shoqet e me njëri tjetër. Kemi pasu një lidhje, shkonim shumë mirë me njëri tjetërin. Por, unë sem, to janë cikle që i kalon zho njëri në jetë, dërsa vjen një moment të martohesh, vendos të martohesh, kisha kështu presion nga familja, apo? Absolutisht, unë të thash, ne kemi pasu nga familja një liri të kontroluar. Se harroj babën tim, kur isha ere, edhe vogël, e kishe shumë erak të shkonim në për familje, në për shpijat e shoqeve, nuk në ka lejuar kështu. Dhe kur shkoja ose në palat, ose kishim në një koncert, në një gjëmë, thoshe vetëm kaqë, më thuj ku je që po vonove të vi, të kërkoj me i fjalë të të marë. Kjo ishe një gjë që ti do t'i thoje pa tjetër babës se ku po shkoje. Pa tjetër, pa tjetër. Kemi pasur një, prandaj them, një liri të kontroluar, po me shumë, kanë qenë shumë të zgjuar për ndritan. Mirë, por në këta aspekt nuk është se kisha presion për shumë që ha, ku qa po bërë, jo, absoluti, nuk më kanë ndaluar për asgjë. Unë me Timon, jemi një rasisht të dy edhe unë them, nuk është ajo dashurim me shikim në parë, unë sa e kam parë Timon, kam thënë, ua, sa njeri fisnik, sa njeri mirë e këshu. Njëra e komunikimi. Komunikimi ishtaj që ta kryoj të ide. Asgjë tjetër edhe a që ishte, vazhdoj. Pasaj, shqyqyr zotit, jemi mirë, me shëndetin e rrathpar, kemi një familje të bukur, një familje të madhe, jemi gjyshër, presim bëjmë i dhe së gjyshër, se janë rritë kalamaj. Ja të shunim, e shunim, kjo është djali madhë këtu, djali nipqe i madhë. Ka qenë datlindja e Timos, sepse tani duam s'duam neve shifemi në qikë më radhë, edhe me kalamaj se janë gjithë në punë, edhe shqy që janë këto që mblidhemi edhe me motrat e me këto bëhemi edhe më shumë, po shqy që janë dhe këta dvejgjit që na e kanë ndryshu komplet jetën, unë i dua ka shumë së s'ka. E, normal. I dua shumë. Por, pa mblitur deri tek brezi i tret, qëndrojmë pak të kju, dhe tek puna, Zana, cilë ndo kujtoje si momentin më të vështirë nga gjithë vitet e punës? Dirigjimi është një, do flasë një si profesion, është një profesion shumë i vështirë. është një profesion shumë i vështirë njëherë, s'ka gjë, nuk për e veze këtë punën time personale, studimit e këto, se ke vetë në dorë. është punë shumë e vështirë se ke punë me njerëz. Dhe ke punë me disa loje kategorisht njerëzish. Duke filluar që nga fëmit, unë kam punuar që me fëmi, kam punuar me nëzënës, student që vazhdoj akoma, me koret amatore, në qofë si mba një mënd, brezim, koret amatore në Tiran, ka pasur shumë, në Shqipëri, shkonim
për të bërë gjithë aktivitetet kombëtare që bëshim, shkonim ne nga Tirana, kam punuar me kor ushtarësh, me Beksat, me shkollën e Skënderbegasve. Do më thënë, edhe ti duhet të gjesh mënyrën dhe gjuhën për të komunikuar me ta, për të bërë kuptushme për ata. Do të jesh edhe psikologë. Po, pa tjetër. Për të marrë, edhe për të se, komunikuar. Edhe nuk e të bësh me profesionist, ke jo, të bësh me... Po, dhe me grupe të ndryshme. Edhe profesionisti ka vështirësitë e veta. Pa tjetër. Sepse ka një repertor shumë më të vështirë se këta të tjerët. Ti duhet gjesh mënyrën si t'ja shpjegosh, si t'ja bësh më të lehtë, si ata të vinë me dashuri, dhe ata të vinë në punë me dashuri, më thonë, o, unë amërziti. Më kuptove? Që këtu njerë, kjo është që më takon nga ana profesionale. Ndërsa për të mërzitur, nuk jam mërzitu këshu ndo njerë, sepse shëqyrë Zotit kam punuar, kemi punuar, se, thashe njerë, cilësia dhe nivelli punëstime është i përbashkët me mirat, persona që unë kam drejtuar, dhe unë jam shumë mirë njose të gjithve, kush janë që nga më i vogli deri tek më i madhi, sepse unë prej tyre jam kjo që jam sot, dhe prej tyre i kam marrë të gjitha vlerat dhe vlerësimet. Nuk i kam asnjëherë personale. Por që jam goditur dhe që jam prekur shumë, ka qenë momenti që neve na nxorën nga teatri i operas, na dëbuan, do të thoja më mirë, nga teatri i operas, por s'ka gjë, ishte një moment... Në vitin? Në 2000. Por s'ka gjë, unë nuk... Çdo gjë ka të mirën e vetë pasaj, nga mbrapa. Në ndryshova komplet, në ndryshova u lidha me studentët, bëra një korë fëmijësh, ka qenë kori e njët e vejgjël, pata një aktivitet pasaj jashtë. Filova të pranoj, të bëj koncerte jashtë, se kur je në opera, je pak i kufizuar, sepse ti je i detyruar të bësh komplet programin e teatrit, dhe nuk lëviz dot. Ndërsa kur del për asaj... Kur je, unë isha vetë, do më thënë e papun njerë. Shion jetën për te asaj godinë. E papun pasaj, faleminderit Isak Sheut, faleminderit Kasilo Qaushit, që me njerë më hapën dyert e Akademisë e Arteve, dhe isha atje dhe jam dirigente e klasës korale dhe e klasës operas, që e bëjmë me një përkushtim, me një dashuri, me një pasion. Edhe sot e kësaj dite. Më pëlqen shumë... Pa tjetër, Zana... Më pëlqen shumë me të rindë. Puna me të rindë. Se më pëlqen me të rindë? Më pëlqen me të rindë sepse ata janë në kërkim. Ata akoma nuk dinë se qëfar do bëhen, qëfar drejtimi do marin. Janë akoma në studim e sipër. Aty vinë për shemë nga shkolla mesme e liceut, nga liceu artistik, edhe vinë aty për kanto. Po, unë nuk kam vetëm kanto, unë kam në klasë korale, për shemë kam, si vjetë kisha 172 vetë. Janë aty për kitarë, për piano, për pedagogji, për muzikologji, kompozicion, dirigjim, edhe kantoja, kantoja që e ka të detyruar, kuptohet, edhe janë të gjithë. Edhe ti punon me ata dhe imëson një diçka, që ata se kanë preku më për para, jo se s'kanë bërë korë, po klasë opere një nuk kanë bërë, edhe është era parë që e bëjnë aty në akademi. Klasën korale, po pritë se këtu është një stat tjetër i klasës korale, ka një repertor tjetër, me gjitha i është mësim i klasës korale, të pak të në unë që ku kam bajtur, atje unë i nëzirën koncert, do më thënë, nuk e bëj orën e mësimit që po bëj një orë mësimi, unë bëj dhe pregatitem për koncert, dhe i pregatis të gjitha ta student se si duhet ti për të bërë një koncert, për të ngritur një korë, se aty është çdo vit korë i ri. Se nuk është kurse korë i profesionist, e di që i ka ta dhe punon me ata gjithkohë. Edhe emson atë studentin se si a i të ngrej korin, se si të punoj, si të zjedhi zërat, si të punoj për pjesët, qëfar repertori duhet mari, qëfar repertori duhet për korit, se korit e ndryshme duhet repertori të ndryshme, si pas aftësis që kanë. Kështu që mundohem edhe të prek të gjitha epokat muzikore, të kompozitorve. Nga pikpamja profesionale ishte pikërisht viti 2000, ai që të kishte lënduar, po themi më shumë, largimi nga Teatri Kombëtar Operas dhe Baletit. Nga pikpamja emocionale, jetësore, këtë do të veqohë si momentin më të veshtirë një jetë? E di qëfar ndodhë të kun momentet që janë më të vështira, unë jam shumë e fort. Ja, bukuroshja ime.
Kjo është nëna ime. Kështu i thoshe, bukur është e ime. Nëna ime këtu është... dy muaj para se të largohet nga jeta, një grua zonjë, fisnike, unë nuk zbesoj në tokë të ketë njëri më të urtë se nëna ime. Është nga familja Arbana, familje shumë e njohur në Tiranë, ka vuajtur shumë, ka punuar në kombinatin Josif Pashko, Brezime di shumë mirë se kush ka punuar në atë kombinat në kohën, në sistemin tjetër, ata që kishin probleme, biografie, mamaja ime, si është dëgjuar zëri gojës, punonte gjithë ditën atje, duart e bukura që i kishte, të cilat ju rregulluan kur dolin pension, i kishte gjithkohon me gjak. Sepse lante plakat që ishin me qimento. Dhe se harroj se ne shkonim, gocat shkonim e ndimonim. Her pasere sepse... ishte vështirë. Shumë. E vështirë të flasësh për prindrit, të kur nuk janë më. Dhe jo, kur flasëm për në nëntime, brezim duhet më kuptoj shumë mirë, sepse nëna dhe babalarët e tyre këshu kam vuajtur. Shumica e tyre, nuk e dija jam se këtu ka në studio. Ashtu është, thonë. Po, është e vërtet. Por, prindrit tanë kanë qenë shumë fisnik, me një zemër shumë të madhe. Baba im, kur ishim të vogla, me ato që kishim në shpi, ku shoqe më vinte mua, se vinim në palati pionjerve, sidomos, se ato që kishim shpia të afër shkonin në përshpia, po këto që kisha nga palati pionjerve, kur vinin të kun, për njeri mante për drek, edhe i thoshe nona, nona ishte gjyshja ime, qaj tuk e bojë, thoshe unë, të më thonë, s'kemi, se është logaritë sa për vete, s'ka gjë, të hajnë kalamajti, pas saj neve. Si gjithë dyrët e Tiranësve, shpia ime ka qenë e hapur për shoqe, për dreka, se edhe se harroj kam pas një shpi, edhe kishte një verandë, edhe aty rinim, edhe thoshe baba, ta shi në për shpia, edhe i përcilte, i shkonim bashkë, i përcilnim. Vdekja e prindërve më ka prekur jashmase, Biles, ndofta në atë momente, se kam djerë, po më vone kam djerë shumë. Dhe si unë ka momentet vështira njeri unë jetë, sepse kalojnë janë gogja, jeta është e gjatë të përplasë me shumë gjëra edhe i kërkoke prindrit. Pse i kërkom prindrit? Ata janë të vetmi që të dëgjojnë, ata janë të vetmi që të pranojnë ashtu si që jetë. Po qajnë të dyja, zëna. Me gjitha të, ka qënë shëqëria nga ana tjetër, mbështetje, në momentet të vështira, po në momentet të mjera. Ne jemi katër motra njerë. Katër motra, vajza daja, shkam belën vajzaje, belë Arbanën. Dhe ne kemi thash njerë, kemi shku shumë. Edhe shoqet, gjithmoni kam pasur shoqe shumë të mira. Në lice, kam pasur Ylkën, Evën, Eva Plumbin, nuk jeton. Betijen, kemi qenë një grup shumë, Zana Frashërin, Vitore Kapaj, Drita Mata, një grup shumë i madh vajzash, që ishim të gjitha moshatare dhe shkonim shumë mirë me njëra tjetën, edhe në lice po kështu, pasaj, ja këtu e me Diana Zion, për shemull, edhe Dianën e kam pas qenë nga palati i pionjerve, këtu jemi në lice artistik, kemi qenë në një klasë. Diana pasaj vazhdoj kompozicion, unë dirigjim, një shoqëri shumë e mira, jo, e liceut artistik, jo vetëm në Tiranësit, por edhe kompozitorët. Ka vazhduar pasaj, edhe me kalimin e vite... Ka vazhduar, më kumërësishme. Qëndrën pak tek shoqëria, tek ajo që ka nisur në lice dhe vion deri në ditët e sotme. Kemi një përshëndetje në këtë video mesazh.
Është një moment shumë i bukur që sot po flas për mikeshën time të shtrenjtë Zana Turku. Është bukur. Flasësh për Zanën, duhet shumë kohë. Por dua të them dhe të evidentoj disa gjëra që në memorien time, në zemrën time, prandaj janë fjalë zemre këto që po them të gjitha, kanë lënë shenjë, sepse Zana ka një natyrë shumë të kujdesshme. Kur kemi qenë në shkollë, ishte modeli i studentes tepër të kujdesshme që dinte të thiste me inteligjencë, kulturën, dijen, prandaj dhe u bë shumë e zonja. Më pas dua të theksoj atë korin e bukur të liceut artistik që vërtet ishte një kor i famshëm që e ndërtoi Zana Bukur. Pra është një dirigjente shumë e suksesshme. Dhe vitet dhe koncertet e saj brenda vendit dhe jashtë vendit e kanë treguar aftësinë e Zanës, talentin e Zanës. Unë them Zana është artist e lindur. Përpos punës që ka bërë dhe aktiviteteve që ka bërë, Zana është unike në gjithçka që bën. Është natyra e Zanës kjo. Unë Zanës dua t'i them që sukseset më të mëdha se shoh që punon akoma, aktivitetet e saj janë pafund, ëndra Zanës gjithmonë vazhdon. Dhe prandaj dua ta uroj që të ketë sukses, të ketë shëndet, ju uroj gjithë të mirat e botës dhe me atë madhështinë e vet, është dhe shumë e thjeshtë. Prandaj e dua kaq shumë. Diana, shiko, me Diana është drejt për drejt njërë. Është. Kështu që çfarë ka ta thotë? E du fort edhe unë për këtë Dianën, atë që ka e thotë edhe këtu jemi mbas një koncerti bashkë me Dianën tani vonë. Me Dianën kam qenë pallatin e pionierëve. Diana janë katër motra. Dhe unë e njoh shumë mirë familjen e Dianës. Motra të shkëlqyera, vajzat mrekullueshme, bashkë me Dianën, kuptohet. Dhe kishim misi edhe me motrat e Dianës. Do me thënë, Diana ishte ke palati... Vetëm juve them, 4 nga njëra, 4 nga tjetra, 8 kjo. Po jo, unë kisha me motrat e Dianës. Se edhe Diana ka pasur shtëpinë e babait vet, ke rrugë Elbasanit, ke palati oficerave, edhe Diana, këshu me shol që ka ardhur atje në palat, si kishim të njëjtën mënyrë neve se si jemi afruar, ta thash edhe në filim, dhe kemi qenë shol që qenë palatin e pionjerve. Pasaj ishim në klasë, në lice, si që të thash edhe qëpari, Diana është me një vullnet të paparë. Diana është e talentuar, shumë e talentuar, ka një vullnet dhe po tha, do të bëj këtë gjë, Diana e bënë. Ju falinderit që flisni në radhë parë dhe që jeni model i punës dhe i të qenurit aktiv pavarësisht moshës. Ska të bëj fare. Brezi, them unë. Brezi. Prandaj është model edhe është frymëzim. Zana, unë falenderoj për gjithë këto minuta që ishim së bashku sot. Faleminderit. Edhe akoma javët e muajve të verës janë për para, do të pushosh apo do të punosh? E di se me pysin gjithmonë, kur pushon ti? Ne pushojmë, po unë nuk ridot unë të pushoj, nuk e di, ne kemi pushim aktiv gjithë. Ne po në lenë shpi, do me jemi me nëjë punë. Jo, me timon kurri e kam halën. Shiko, me që më dole ke timo, se tim falenderove, po unë do të them. Një artist, nëse nuk kam mbështetjen e familjes, që kur është fëmijë, familjen e nënës, dhe pasaj kur krijon familjen e vetë, mbështetjen e bashkëshortit nuk mund të vazhdoj dot rrugën e artit. Jo se nuk e vazhdojnë, po do jeti qetë për ta vazhduar, do ketë shumë luftë edhe ajo nuk do të influencoj mirë. Në une kam një kra, një mbështetje shumë të fortë Timon, edhe në qovë se unë vazhdoj dhe një nga arsyet është edhe Timo. Dhe më the pasaj që juve jeni aji brez që po vazhdojni e këshu, ne do vazhdojmë deri sa të na pranojnë. Dhe ne do e dua të rokasim për çdo ditë. Faleminderit Zana që ishim së bashku, të uroj pushimet e gëzuara. Rofsh, faleminderit Bjeta, sepse je shumë e kujdesshme, edhe në pyetje, edhe të bën një bisedë shumë të këndshme, por edhe me artistët.
sepse her pas herë ndodhem në këtë studio. Faleminderit ti. Faleminderit, e vlerësoj shumë. Faleminderit. Dëshiroj pushime të gëzuara edhe ju dhe në dhjetor mund të bëjmë një gjë të madhe. Kaq po themi për sot. Kaq po themi. Shkojmë ndërprerje publicitare, pas pak do të jemi me një vajzë të ekranit, e vlerësuar edhe për pamjen e saj nga revista edhe të huaja, por që prej kosh e tërhequr nga ky aspekt publik. Pse dhe çfarë ka ndodhur në jetën e saj, na e rrëfen pas pak në pjesën e dytë.